keni ardhur, Mr. Ukeve nga pushimet e dashur. Dhe mirë se erdhët dhe mos i bjerë me top. Mirë se erdhët dhe mos i bjerë me top në Dial në Top Channel për një tjetër sezon me të tjera gjëra shumë për shumë herë më shumë interesante. Çdo fillim i ri ka dhe gjëra të reja dhe ne ndryshe nga sezoni i shkuar që le themi ishte një provë për dashurinë tonë profesionale dhe ja dolëm më së miri dhe jemi sot këtu, do ketë normalisht gjëra të reja. Pjesa e parë, do më thënë, nuk do jetë si gjithmonë, do kemi kamerat të fsheta, eksperimente sociale dhe jo vetëm, dhe normalisht pjesa e tavolinës asgjë personale, por sot, do kemi tëftuar 30.000 italianë në studio që do të flasim për pushimet verore. Ju lutem na sillni italianët ku jam. Erjola, më Erjola, po si e kalove sezonin njerë? Se si mi takuar fare për fare të verën? Po ta niti me mua ishe muajnë e fundit, po mos po. Po gënje pra drejt që taj, si nuk më sove njerë, o naivja ime ti. Ja me drejt për drejt në... Ne Ronaldo kemi të reja, por gjithë se si e kemi këtu dhe nuk do i zbulaj. Si që të Erjola, pjesa e pare në sion do të ketë një... Gjënë e teren, që her pas herë do t'jetë kamera, fshet, ose eksperimente sociale që do i sillim në këtë rubrik në mos i bjerë me top. Erjola, një super aktore, i dëuam një gjë për t'i bërë një prank, një kurth Antonella Berishës. Dhe më la me dëmtime. Ishë konkurentës të përputhe në Top Channel, në një prej, në biznesin e saj, në blok, si kur dikush shkon aty dhe e merë peng, pra për t'i kërkuar legët. Okej, le të ndjerim pra kamerën e fshet, mos e humbisni. Përshëndetje, unë jam Ronaldo. Përshëndetje, unë jam Erjola. Dhe ky është Arpri. Arpër, mirë se erdhe. Sot kemi vendosur të bëjmë një kamera të fshet për mos i bjerë me top Antonella Berishës. Çfarë do bëjmë sot? Ja ta zgjidhim. Do marrim peng Antonellën në dyqanin e saj, mos e humbisni. Me një herë pas siglës. O shpirt, Tani unë i kam panë story, jam mes këtit dhe këtit. Po, për anësëmëtet, tani këtë është shumë seksi. Ti provojtë të dyra? Seksi. Provojtë të dy, i provojtë me rralë, kështë mi hapur. E ka të hapurën para, më rrata? Para, para. Ndërsa kërë e ka të suanë, kështë të vejti. Hajde, hajde se është manë sa jetë të dyre. Kërë kërësa, fërë e se qenga me isha të mëte. Ershë dhe e primën. Si duken maca? E, që kishë kurëtër, se vinë që kësi këzullë. O, që ka ndërë? Po jo, por ma shte gjatë. E, ja, do vinë të shofë në një tjetër. Eshte dhe kuj kumë që është kukër. Me gjithë se kë bukur duket, ja do shofë në një atër. Do për ma shte të kuqin majtë? Ja, sa të shofë. Vete, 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 vete
Stop, stop, kamera fshet, kamera fshet, kamera fshet. Kamera fshet. Ja ku jemi sërish në mos i bje me top dhe pasi shqiptarë besoj Rahu zemra forë, si që Rahu dhe atyre që kaluan atë ditë në blok pra në gjarje se ne i skenuam dhe organizuam, ashtu doj Rahi dhe zemra tani, sepse Eriola... Si isha unë, si aktore një. Hollywood urgent, të lutem. Ose të këto seriale turke. Po gjithë si e flasim më vonë. Ishte pak skenari vështirë, por letë të rikthemi në pjesën e dytë dhe më të bukur do thoj atë emisionit, sepse kemi të ftuarën e parë shumë speciale dhe është një femër. Dhe si që Rahu zemra fort të kamera fshet, do i Rahi dhe tani sepse është ekskluzivisht. Pas gjithë gjullurdive që ka ndodhur në rrjet, ajo del dhe flet për herë të parë publikisht vetëm. Jo vetëm për lajmet që kanë qarkulluar në portale, por dhe për detajet e tjera shumë interesante. Aja nuk e di se ç'do i ndodhi tash, por gjithsesi ftojmë në studio Egli Tako. Hajde, hajde. Të kemi me së bek. Mirë se erdhe zemër. Shka ditë lindje. Gëzuar ditë lindje. Po ta uron edhe stafi Top Channel dhe mos i bjerë me to. Por nuk e prisja këta. Na e zjasi dhe pak muzikën ju lutem. Faleminderit, faleminderit. Do qaj. Me ndonjë një dëshirë. Egli kishtë ditë lindje para 2 ditës dhe nes mund t'ja linim pa uruar. Oh, e shumë i mirë. Okej, kam të mendove? Pa, pa, pa. Okej. Happy birthday, edhe një qindë. Nuk po të bëjmë bis. Faleminderit shumë. Sepse duam që ti jesh po ka që bukur sa që e bërë dhe sot. Edhe ti e bërë shumë gjatë intervistës. E në bërë të dhe shumë. Faleminderit. Paç, e ke këmbën e mbarë përgjithsisht? Në përgjithsi po. Okej. Kur shkel në për dyqan, më pushet plot. Kështu që paç këmbën e mbarë për këtë sezon të ri televizion. Ju uroj dhe juve në dashuri. Ju uroj dhe juve një sezon sa më të mbarë, sa më lehtëshëm, edhe me të ftuar bombë, si që done. Egli, ne të cekëm pak me Eriolën që ti del për herë të parë ekskluzivisht në një media, në një televizion dhe në një emision dhe flet për, besoj të flasim për gjithë gjërat që ka ndodhur së fundi, por dhe detajet të bafolura. Pse zgjodhe ta bësh pikërisht në këto momente? Përveç fakti që na ke xhan. Po, fillimisht është fakti që ti më kontaktove personalisht edhe kam një konsiderat veçantë. Tashmë e kam edhe për Eriolën, edhe pse nuk e njeh. Okej. Kjo është arsyeja 90% e arsyes e peshës. 10% që tjetër është fakti që mendoj që kishte ardhur momenti që edhe unë të dalë dhe si thua të lëm pak pas shpinë gjitha të gjënë e madhe që ka ndodhur e t'i kthehemi normalitetit. Kjo është e gjitha. Po besoj që ti e kthyer normalitetit. Pa tjetër, absolutisht. Ti është edhe në sytë e publikut. Për të thonë sa pika mbi, themi ne. Me që jemi tek normaliteti dhe rutina e përditshme, me qëfar po merresh tani? Do me thënë projektet, puna, si ka qenë këtë periudhë jeta jote? Ka qenë intensive, me thënë të drejtën, jam marrë shumë me veten time. Pjesa më e rëndësishme e ditës time, besoj publiku që më ndjek e di, që është aktiviteti fizik, është palestra, që është kthyer në... Dhe dukesh në super form, do të ne ke praktikuar tek vetja jote. Faleminderit shumë. Kjo është gjëja më e rëndësishme me cilën po merrem, që dua ta kthej edhe në profesion, pse jo? Për të ndihmuar dhe klientë dhe njerëz të tjerë që mund të kenë të njëjtat nevoja. Një tjetër projekt që kam i përket radios, jo televizionit, po e them këtu ekskluzivisht, po punoj për një projekt në radio. Kam edhe disa gjëra të mia që do i cekim pak nga pak. Të urojmë fillimisht suksese për nismën që ke ndërmarrë. Shumë faleminderit. Me gjithë publiku të njës si këngëtare dhe për shkak të jetës sënde personale, jo pak, jo shumë e di në fakt që ti ke mbaruar për regji në Mosgaboj, por edhe për aktrim. Që bëhet me këtë lloj fushë dhe me këtë lloj profesionin tënd të parë? Me thënë të drejtën, jam aktualisht madje jam duke u marr me një shfaqje në teatr. Është një gjë të cilën unë nuk është se po e praktikoj apo e kam praktikuar rregullisht, pasi kështu kam zgjedhur, të jem pak selektive në këtë aspekt. Kur ka projekte që më pëlqejnë, më përshtaten, se jo. Kam pasur edhe një kërkes tjetër për një projekt kinematografik, një film. Por? Por nuk rash dakord për
për rolin që... Për çështje pagesash apo? Jo, për çështje pagesash, nuk arritëm deri aty, thjesht mora pak informacione, pak zona lidhje me rolin, ishte rol kryesor, por ishte një rol cilën unë sidomos në atë moment, nuk e gjeja veten dhe nuk ishte momenti që unë të guxoja me një rol të tillë. Me çfarë kishte të bënte pak më shumë apo? Po, romance. Okej. Dhe të pëlqeu pozicione që... Jo, nuk më përqeju, nuk alitje, nuk gjykoj asë kënd, thjeshtë... Jo, nuk përshtate. Nuk përshtate, shë asë do mos në atë moment që ndodhe shë. Po me muzikën qëfar po ndodhe? Se nuk po meresh ma? Se patë edhe shumë sukses. Po, në fakt... 21 milion klikime në një këngë, nuk jam pak. Okej, nuk është vetëm merita ime sigurisht. Pa tjetër. Për të mos tënë që... është më pak e imja. Por që ishe shumë e spikatur, kryesisht për vitin që po fletë dhe Ronaldo. Dhe si aktore, në imbe dhe bretimatë. Po, është punuar goxha fort për atë projekt. Është një projekt që unë e dua shumë, është shumë i bukur, është shumë kënge bukur. Me thënë të drejtën, me muzikën, ka menduar që të bëj një shkëputje. Nuk e di nëse do jetë... Shkëputje, për çfarë? Nuk e di nëse do jetë një shkëputje për hershme, apo e përkoshme. Këtë nuk e di as vetë ende, sepse ndoshta ndryshoj mendim pas ca kohësh, por momentalisht mendoj që dua të shkëputem, sepse çdo lloj projekti që unë mund të bëj në këtë moment, do interpretohej si shfrytëzim i momentit, do interpretohej... Shfrytëzim i momentit për çfarë? Për ato që do ngacmojmë pas pak. Për pjesën e portaleve, çdo gjë, do interpretohej tamam si një shfrytëzim i momentit dhe çdo material muzikor që unë do bëja do përdorej ose kish përdorej, po theme si që komentohet nga anë atjene. Si një dedikim apo ku di unë, gjë që nuk të pëlqen kjo lojë. Jo, nuk më pëlqen. E kemi parë se ke qëndruar dhe pak sa pasive, po. Në fakt, jo, më bëm përshtypje se, më falë, që shumë këngëtarë kanë deklaruar të heqë nga muzika këtë periud, rast i fundit fi para pak sekonda është jeti, shumë emrat tjere kam dëgjuar edhe artë poshtë dhe në një farë forme më vjen keqë kur i hapni rrugën të sa njerës dhe që ndosha së meritojnë base është një moment pauze. Jo, është jeshtë një moment pauze të tash, nuk e di për erëshëm apo i përkoshëm, momentalisht duat bë një të reqe nga kjo. Unë duat të kërkoj dhe të kërkoj regjistë që të të shohin, sepse lidhet me pyetjen, si e do pësuar ka që shumë, sepse dukesh në super farë. Falim dirë. E cekëm dhe pak më parë pjesën që po meresh me palestër, mund të nga flasësh pak më shumë për të gjithë. Do në palestër si puna ime, apo jo? Ty do të marrë në dorë. Mos të ka do pësuar dashuria, moj, se të neve që shumë në dorë. Jo, në fakt, unë e kam startuar këtë rukëtimin tim me stërvitjen me palestërën, që për para se të ndodhë ndarja, le të themi. Edhe, jo, ka shënë thjesht një shkëndi dashurie për vetën time, një zgjim dashurie për vetën time, për të kuptuar që unë vlej shumë edhe kam mundësi që t'jem versioni më i mirë i vetës time dhe pësia. A jek shumë nga këto njështë të fiksuar që flasën vetën për filetë pule, për brokoll, për fara susami? Pa, ka të fundit po. Po, është, sa po më dërgoj listë të ushqimeve që duhet të heqë ga. Pas, ka fillu nga puna. Po, të shikaj. 80% e tyre, besaj. Po, ka të fundit po, me thënë drejtën edhe. Gjithësi kjo që the ishte një mesaj shumë i bukur për gjitha ta që përnandjekin. Që mendoja se të ushje shëndetshëm, do me thënë të mbash dietë. Fakt nuk është të vërtet. Të ushje shëndetshëm, do me thënë të ushje shëndetshëm. Dieta do me thënë të mos konsumosh ushqim, të hash vetëm me orare caktuara, të hash vakte me gramatur. Jo, nuk është kjo. Një mesazh i mirë këtu për gratë që po na ndjekin në këtë ditë të diel aty nga shtëpia, por për njerëzit që përdorin shumë rrjetet sociale, jo pak e kam parë Eglin të lakuar këtë periudhë. Në për këto rjetë, ma dhe regjia do të nëndimoj me nëzirën e leduol të disa titujve që kanë qarkulluar shumë gjatë kësaj vere dhe që ty të kanë irrituar me sa kam parë në story që ti ke bërë. Nxorën videon me të dashurin, reagon ashtë për Egli Tako, po si jeni ka që të pacip dhe të pango, për pra ke qene sërt... Me të dashurin eri. Po, ke qene sërt në... Në përgjigjen tënë. Dhe ka qënë një video që ka qarkulluar ti me një djalë në një pishin gjatë verës në Tiranë, që e shojnë dhe pak në foto. Në fakt, do thoja kërkoj ndjes për mënyrën se si jam shprehur, po... Se që ke thonë ti? Po këto termat paci pango, por nuk janë... Njërëzit që asë përfojnë, që asë përfojnë, nësë po kërkoj ndjes? Po, ndo njëherë lodhesh. Edhe kërë agim ka ardhur pas shumë.
lajme në portale. Po, ishte një lodhje ekstreme psikologjike që çdo ditë ti shikoje veten online nëpër titull portalesh, lloj-lloj titujsh, lloj-lloj abuzimesh, nuk kam bërë asnjëherë asnjë prononcim, nuk kam bërë asnjëherë asnjë reagim. Edhe thjesht erdhi një moment që duhet të flisë, që duhet të ngrihesh për veten tënde. Vërtet edhe po, eksakt. Kjo ishte e gjitha dhe arsyeja pse kam qenë aq e irrituar ishte më shumë për shkak, jo për shkak të atyre që komentonin njerëzit, sepse njerëzit kanë drejtën e tyre ta shohin çdo lloj këndvështrimi situatën. Ishte më tepër kundrejt portaleve, të cilat bën faktike diçka të cilën nuk mund ta bënin faktike sepse nuk kishte asgjë për të bërë. Ne mund ta serum pak kush është ky djali, të lutem ti ke bërë një Insta story, është, po gjithsesi. Po, ky djali është një njerëz shumë i afërt imi, një shok shumë i mirë imi, që i përkasim të dy kësaj botës të fitnessit, aktivitetit fizik, është një nga njerëzit që më kanë ndihmuar gjithashtu përpos trajnerës time personale që është njeriu që janë falendërues gjithë jetën, po edhe ai është një ndër trajnerët që më ka futur më thellë në këtë botë në fitnessit dhe më ka ndihmuar me shumë informacion. Mm-hmm. E përpos kësaj edhe në aspektin e jetës personale kemi diskutuar, është një njerëz që unë kam pasur shumë afër vetes, edhe jam ndier shumë mirë duke folur me të. Duke lënë më një anë edhe portalet që të kanë lodhur me sa po shoh, doja të dija. Janë të gjitha për këtë videon super virale që qarkulloi. E parëndësishme për mendimin tim. Jo, as pak fare. Okej, okay, kjo është e rëndësishme. Okej, okay. Duke i lënë faqet të ndërpres, si ka qenë një moment shumë i bukur në fakt, të nesërmen, babi im më mori vesh në lidhje me këtë video dhe me thënë drejtën unë ditë të para isha pak e stresuar se haja këtë inatin, pse duhet njerëzit të jenë të tillë. Unë nuk e di se ç'a ndodh nesër pas nesër, unë nuk e di se me kë do lidhjetën time nesër pas nesër. Unë ditë flas tani. Dhe tani nuk ka asnjë gjë që unë konfirmoj apo nuk konfirmoj apo diçka të re në jetën time. Kjo është e gjitha. Dhe kur kam marrë një telefonat nga i madh të nesërmen që më ka thënë, "Bab, thjesht mos e çaj kokën. Ne të njohim, ne e dim kush je." Thjesht mos e çaj kokën. Dhe realisht ajo ka qenë dita që e stakova dhe nuk u mora të dha zemër si shumë, jashtë masa. Kuptoj, normal, familja është gjëja kryesore për të gjithë. Po ndonjë angazhim televiziv, me qënë se je pauzë në muzikë, ndonjë dancing, Big Brother 3, mund të presim nga Egli? Kërkesa, po. Por dëshira? Dëshira, jo do thoja. Se? Jo do thoja, nuk mendoj që jam natyrë që i përshtatet. Natyra dhe karakteri që përshtatet në ato lloj formatesh janë intensive në fakt edhe duam një qasje pak të egër. Po për shembull në Big Brother, çka do sillje ndryshe nga stereotipet që kemi parë dhe personazhe të tjera? U mendoj që në Big Brother mua një do më shikonin, do më njihnin për atë Eglin që është totalisht jashtë kornizës serioze, që është si fëmijë, që është e qeshur, e hedhur, pak budallashe në thonjë sa le të themi. E po këtë duhet i të regosh më shumë njerëzve. Po, e jo, kjo është një anë që unë ja kam lënë njerëzve të mi më të afërt për ta njohur edhe. Unë dhe Eriola kemi nisur që në mars të bëjmë audicione Big Brother, Dance, po, kush vjen këtu e pyesim për gjitha. Por flasim tani për një çështje që njerëzit nuk kanë fare interes, portalet jo. Madje nuk e di pse do e bëjmë, do e pyesim për këtë gjë. S'ka asë pika kulma audiencë, nuk do ketë kjo gjëja. As ti nuk të pyesin besoj fare. Nuk e di se për çfarë bëhet fjalë Ronaldo. Për ndarjen shumë të bujshme tënden dhe këngëtarit, aktorit gjithashtu Olsi Bylyku në një kohë që njerëzit prisnin martesën tuaj në një raport prej 5 vitesh, ju deklaruat që nuk jeni më bashk. Tani unë nuk e di për çfarë konkretisht të pyes, do të pyes si je një herë dhe si ka qenë gjithë kjo periudhë për ty? Jam mirë. Okay. Jam okay. Jam shumë mirë. Ka qenë një periudhë ndryshe. Kam njohur veten time. Mendoj që jam falendëruese që ndodhi si moment, sepse realisht nuk do ta kisha njohur asnjëherë këtë anë time nëse nuk do kisha qenë vetëm, nuk do isha gjendur përballë gjithë gjërave që kanë ndodhur dhe kam zgjedhur të ecim me këtë mendimin që çdo gjë ndodh për një arsye dhe është gjithmonë për mirë. Ajo që do vi më mbrapa. Si duhet të ndoftë të thua? Si femra femrës. A të ka marrë ndonjëherë malli për të? Ti çfarë përgjigje të të jap në këtë aspekt? Është un kam biseduar edhe me ndjekësit e mi online, kam bërë një
një përrëndësim për herë të parë dhe të fundit, ja u kam pse kur dha atyre për këtë pjesën, atë kam munguar, atë kam armalli, shkret normale, që pa tjetër ka pasur momentet caktuar, e që ndjetë mungesa, sepse ka qenë një lidhje konsoliduar dhe relativisht e gjatë, shumë e gjatë. Shumë e gjatë. Kështu që sigurisht që ka momente që ndjenë edhe malë bashkë me atë lëmshën e gjithë ndjesive të tjera, që ke, ka dhe ndonjë shkëndim malli, si diskutohet. Por jam okej, jam shumë mirë. Të lutem, na thuaj të vërtetën dhe na shqimësirë. A je e lumtur? Po, jam e lumtur. Jam e lumtur, numëroj çdo ditë në fakt, sa herë që nuk jam e lumtur, apo pretendoj të mos jam e lumtur, numëroj sa gjërat mira kam në jetën time, gëzoj shëndet plot, jam e fort, dua të arrij gjërat e mia, dua të punoj për veten time, po, jam e lumtur. Cili është momenti më i lumtur dhe më i vështirë në jetën tënde? Na i ndaj këto dy momente ekskluzivisht për mos i bjerë me top. Momenti më i lumtur. Kam pasur shumë momente të lumtura në jetën time. Vërtet. Aq të lumtur sa i ke syt pak sa të përlotur. Jo, jo. Ose nga ndriçimi i kamerës. Jo, ndoshta nga ndriçimi. Jo, nuk jam e përlotur, jo. Kam pasur shumë momente të lumtura, nuk di tani. Na thuaj më të vështirin, nëse e kem... Më i vështiri, nuk me ndohet mas njëherë, dheri një moment të dytë, do ngellet gjithmonë largimin që shqetim nga jeta, njërë jo që më ka rritur, ajo ka shënë dita më zezë, më dark, letë me jetës ti me dheri tani. Ishte kjo ditë lindja që prisje, që kalove para tre ditës? Po, ditë lindja që prisja, po, unë kam muaj që e përgatis vetën për këtë ditë lindja, kështu që, po, kjo është e shë prisja. Në që kuptim përgatit vetën? Që në këtë formë do të kaloj këtë ditë lindja, nuk do jetë si gjithë ditë lindja të tjera. Do me thënë, prisjet e ishte ndryshe, shumë komë për para, apo? Po, do me thënë, për para se të kalon të kjo situatë që unë kam kaluar, sigurisht që e para njërë nuk kam menduar aq gjatë për ditë lindjen që atëherë, sepse për kontë muaj më vonë. Po kisha kohë që e kam përgatitur vetën time, që kjo është ditëlindja dhe jam shumë e lumtur që kam mundësinë dhe një vit tjetër të festoj. Gjatë kësaj periudhe që është përfolur për ndarjen tuaj shumë të bujshme, se duam zduam, ka qenë një nga kur e fjalat e medjeve rozë gjatë kësaj vere, ka pasur shumë komente që edhe të kanë irrituar, por edhe që lidhen me këngët që personin e fjalë ka bërë dhe shpesh herë janë etiketuar si dedikim për ty. Ke dëgjuar, të kanë shqetësuar? I kam dëgjuar, tani them që nuk i kam dëgjuar, do gënjej edhe do jem cinike. I kam dëgjuar, jo, nuk më kanë shqetësuar. Ke gjetur vetën në ndonjë pjesë teksti? Jo, shiko, nuk dua fare që ti... Ti personalizosh atë këngë? Nuk dua ti etiketoj si dedikime, sepse të thash... Jo, dedikim, ke gjetur ti vetën? Jo, në asë një moment, ja, fare. Po e gli në këtë industrinë e muzikës të medias së rozë, sa safe është ndjerë pas ndarje? Sa është gënjur ndoshta dhe jo është gënjur është ndjerë pas ndarjes nga këto njerëzit që ti ke njohur më para? Nuk e di. Njerëzit që i përkasin industrisë apo njerëzit që... Njerëzit që i përkasin industrisë së muzikës? Nga ato që kam pasur pritshmëri? Dëgjo, të të ndaj në dy faza pyetjen, që ta kuptosh paka shumë dhe thelbin. Fillimisht duam të dim nëse nga personazhe të estradës të kanë nga të muar i ndjerë safe si që tha Ronaldo, dhe e dyta persona që ke patur në jetën tënde pas ndarjes të kanë qëndruar afër, qoftë shoqëri, qoftë familjar, miq të përbashkët, do me thënë paka shumë në këto dyra. E kuptoj, përsa i përket... personazheve të caktuar të showbizit, nëse kam pasur mesazhe, po themi, apo ngacmime? Po, ngacmime, le të themi. Oke, po, ka pasur tentativa, po sigurisht që nuk ka pasur asnjë kthim mbrapsht. Ja, për do të emra. Jo, nuk dua fare të cekas një... Të cilës fush thjesht për të qenë më konkret me publikun? Irini Qiriako. Personazh, jo, nuk dua të cekas një... Po, e ka shkuatur Irini. Nuk, jam personazh publik, po që nuk duat të ja pare rëndësi. Por që ka patur. Përpost, po, ka patur, po. Hidhen shqiptarët. Pikërish, më ndajtëm nuk duat të ja shumë rëndësi. Dhe miqë të afer, do me thënë sa mbështetje të kanë dhënë? Je zhgënjur apo jo nga ata? Shiko, kjo pjesa e zhgënjimit në fakt është një faj që ne si humane kemi vetë.
përsipër, sepse ne zhgënjemi nga njerëz apo nga situata ku kemi krijuar pritshmëri. Pra vetë ne kemi futur veten tonë në një pozitë që nesër të lëmë vend për zhgënjim. Kështu që unë nuk jam mërzitur, jam zhgënjur, por nuk jam mërzitur, se në fund ditës thjesht kam kuptuar me kë kam kaluar kohën time dhe më mirë vonë se sa kur të njohësh atë që vërtet njerëzit kanë për ty, ndjejnë për ty, respektin që gëzojnë për ty. Sure. I'm grateful. Që kanë ndodhur kështu. Kjo është gjëja më e bukur, të jemi mirënjohës për çfarë kemi dhe nuk kemi ndonjë. Patjetër, por përpara se ta mbyllim dhe të shkojmë në fund, edhe një gjë të fundit. E dim që ndoshta nuk je shumë rehat dhe komode kur flitet për këtë gjë shumë të famshme, por në një farë forme nuk kemi ç'ti bëjmë publikut, se publiku dihet për çfarë ka më shumë interes dhe kjo gjëja juaj ka qenë shumë e bukur, ndoshta edhe prandaj interesi është shumë i madh. Gjejnë veten njerëzit. Keti diçka për të thënë nga ekrani? Ja. Personin në fjalë? Jo, jo. Asgjë. Nuk besoj që ka ngelur Dakor, unë di që celularët ekzistojnë, çdo gjë ekziston. Po komunikim jo, ke patur me të pas? Jo, do të thënë nuk mund ta quaj komunikim të vazhdueshëm. Nuk mund të quaj një komunikim për një shpresë rikthimi apo nuk e di. Jo për rikthim, po komunikim. Ne, shiko, unë dua të them vetëm kaq nëpërmjet kamerave, jo konkretisht. Për personin, por për një gjë. Personit, por në tërësi. Në tërësi. Unë jam shumë mirënjohëse. Ai është pa diskutim arsyeja se pse unë sot jam e ftuar këtu dhe njerëzit kanë interes din rreth jetës time. Sigurisht këtë nuk mund ta zhbëj asnjëherë. Jam mirënjohëse për çdo fragment të bukur dhe çdo sakrificë që ka bërë dhe ka dhënë në marrëdhënien tonë që ishte shumë e bukur për aq sa zgjate. Pastaj njerëzit dhe gjërat nuk mban me zor. Si thon këto aktorët turk, bite. Mbaroj. Na fol pak për familjen tënde, se shumë folëm për këtë djalin. Për familjen time, po, familja ime në fakt përbohet nga 4 persona, është mami dhe babi dhe motra ime e madhe. Jemi vetëm që përshëndesim. Që sot po të shoqëron aty në backstage. Ne kam me vete. Okej. E si raporti me motrën, ti e bërë teze gjë, a? Jo, akom, po tesë Ronaldo të bëhen teze. Teze apo nën? Jo, teze se nën. Se po të ngacmoj pak. Jo, teze. Me zi po pres momenti, po jo, nuk jam bërë ende. Me motrën kam raport shumë të ngusht. Shoqja ime ngusht, është njeri vetëm që mund t'i flasë hapur të shtëllë gjëje që më ndodhë njët apo më vjenë në mëndje. Shë pasqyra ime. A diskutim. Okej, të ishim besoj gjërat që ndoshta ishim më të rëndësishme për t'i prekur dhe për t'i biseduar në mos i bjerë me top, se deshtash një emër të një ishe emisioni tim, për gjithësësi. Ne të falenderojmë shumë që ishe sot në mos i bjerë me top, ka që thjesht, ka që solare. Fisnike. Që nuk do të bësh skandale me titujem e shugjëra si që njerëzit kam përgjithësisht tendencen, por që vazhdojnë të rukëtimin të ndalë nga dalë, po të lezeqëm të mirë. Shqo që fërshu përndirë që ishe sot. Jemi në rukëtim të shëndetëshëm. Dhe unë bita gjitha të përgëzoj për dashurin e re, pra për vetën të ndë, që ke gjetur vetën dhe që jemi rënjë. Egli gjenë dashurin e re, palestra. Exakt, po. Iftoj të gjithë që të gjenë këtë loj dashurin e re. Shumë përndirë që sot në mos i bjerë me top, ne po. Ju falemderit shumë. Mirë, e diell vazhdonë e tjera rubrika dhe gjëra interesante, kështu që mos u largoni më njëherë pas reklamave. Faleminderit një herë.